Pas marrjes në pyetje të ish ministrit të mbrojtjes Arbeni Imami për tendrat e reklamave nga Prokuroria e Tiranës, ka qenë radha e ishantarëve të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave në Ministrinë e Mbrojtjes për të dhënë shpjegimet e tyre rreth kësaj çështje. Të nëntë ishantarët janë paraqitur ditën e premte në Prokurorinë e Kryeqytetit përballë prokurores Daniela Sula dhe oficerit Urim Buci. Mësohet se të nëntë personat janë thirrur për të shpjeguar pozicionin e tyre në lidhje me disa tendra reklamash gjatë periudhës 2010-2013. Kur dikasteri drejtohej nga Arben Imami. Marrja në pyetje tyre ndryshe nga ajo e ish-ministrit është bërë rreth mesditës dhe ka zgjatur disa orë. Burime nga organi prokurorisë së Tiranës ka sqaruar se ish-antarët e komisionit janë mbrojtur duke thënë se vendimi i tyre ka qenë në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave. Të njëjtat burime saktësuan se hetimet për çështjen e tenderit të reklamave në Ministrinë e Mbrojtjes janë drejt fundit, duke qenë se ka përfunduar marrja në pyetje e pjesës më të madhe të personave që kanë ndjeni për çështjen. Në ditët të novijim, prokuroria pritet të dërgojë dosje në gjykatë si dhe emrat e personave që janë përgjegjës për abuzimet me fondet e Ministrisë së Mbrojtjes. Në dhjetor të vitit të shkuar, Ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli akuzoi publikisht para arsin e saj Imami se kishte abuzuar me 1.2 milion dollar të taksa paguesve shqiptar. Përveç abuzimeve me reklamat, Kodheli akuzon Arben Imamin edhe për abuzime me uzinën e mjekësit, tenderin e Tritolit, si dhe urdhrat e dhënë për kërkime thesari në Mokër.